Në 556 vjetorin e vdekjes së heroit ton kombëtar, Gjergj Kastrioti Skënderbeu në qytetin e Gjirokastrës u çel një ekspozit fotografike me imazhe nga realizimi i filmit Skënderbeu. Një pjesë e skenave të këtij filmi realizuar në vitin 1953 janë xhiruar në mjediset e qytetit të Gurt. 62 fotografitë ekspozuara krahas vlerave artistike janë edhe një pasuri arkivore e veçantë për kinematografinë shqiptare dhe vetë Gjirokastrën. Ne kemi rreth 60 foto, 62 foto nga filmi, të cilat janë një gjendje vërtet shumë të mirë, është një ekspozit shumë e bukur fotografike, ardhur nga Mosk Film dhe të ruajtura shumë mirë. Është një ekspozit që tregon jo vetëm aktorët kryesor që kanë luajtur që nga roli Skënderbeut, aktorët rusë dhe aktorët shqiptar, po është dhe një ekspozit që tregon momentet të spikatura të filmit dhe të jetës në Gjirokastër. Është padyshim një ngjarje shumë e madhe, sepse ky është në fakt është filmi i madh me metrazh të plot, filmi i parë shqiptar dhe filmi ndoshta një nga realizimet më të mira të kinematografisë, jo vetëm shqiptare, por dhe më gjerë. Gjatë ditës së sotme në Gjirokastër u realizua një program aktivitetesh kulturore të cilat kishin në qendër figurën e Skënderbeut.